tërë, emri gjatër botës nuk e tha asgjë. Neve që kemi qejf të ledzojme, të dim, e të pyesim, gjatëri ka qenë gjithmonë një që ditë ka qenë si një area 51. Popë aty ndoshta kishte avion, e na duke si kur kishte pak më shumë. Në fakt, avion kishte, po interesante ishte gjithësësi. Mund të jetë kjo njarje një njëri që e, mund, e ka potencialin për të shpërthyër, eksploduar në një diskutim dhe debat shumë të matë, jo vetëm shqiptarë tani më, por europian dhe më gjërë? Pa diskutim, e debati ka filluar në gjithë botën, së në mos në Europë. Kur të ka ka kanë ka filluar, ba... më të tuet ka shpërthyër, apo është pa, akoma në një zonë të, për, të përmbajtur deklarata sporadike? Unë mendoj që nuk janë futur në thelësi, por e, e, jam dakor që ka shpërthyër, së të mos pozicionet saktuara, ata të mbrojtjes drejtave të njerëjot, sepse kjo është një makinacion politik midis disë dy individve, midis disë melonit, e cila të vetë me narmë që ka për të mbajtur pushtetën e saj dhe për të patur një sukses në politik është që është ja e sieljes me emigrantët, një problematik e shtuar në Italik, dhe sigurisht një njeriu që është afruar, vetë afruar, duhet të themon, Rama, si që bënë gjithmonë, për të që qënë interesant, por edhe i dobishëm për tjerët për të mbajtur në pushtet, për të bërë një, një projekt të tjelë. Projekti nuk djetë se sa thellë vete, nuk djetë se qfar forma korupcioni ka, sepse politikantë të tjelë nuk mendojnë vetëm për pushtetin e tanishëm, për punojnë dhe për pushtetin më vonë, edhe djenë që sot shtypi italianë vetë në senatin në, në parlamentin italian janë diskutuar që vetëm fondet 60 milion janë dhenë para për ndërtimin atyre barakave, por ato janë dhenë me nën kontraktim. Nuk djetë shuma që mund të vej afer 1 miljard dolarë me kalimin e kohës. Po kjo është një qështje dhe ne nuk mund të flasim pa patur fakte e konkrete. Tu ke spekuluar për këta. Por qështja është që me këtë lëvizje, përveç shëmbrojtjes, që Meloni e përdor politikisht që ka një sukses politikë në italiane për të qëndruar në politikë, Rama e kërkon si një mbrojtje dhe si një një kërkes për të mbajtur për shtetin në zgjede e 25 dhe edhe më vëmë. Pse? Sepse e paracitën projektin, që shumë gazeta dhe ju e thatë më përpara në bashkëpisedimin tonë që është quajtu një guantamo e dytë, e, e quajtu si një projekt të për që dhe shumë vëndëve tjera të Europës, ju intereson të bënin e, të ishtin problematikën e tyre të transferonin në zonën tjera jo e Europiane. Dhe sigurisht kjo kërkon njërës pa përgjeshëm, njërës që nuk, e, nuk bazohen në interesat populore, si rasti i Shqipërisë akoma më keqë, që nuk ishte asa Tunizia, sepse Tunizia e quajti këtë një një marveshje kua pro i jebë diçka të tjabë duke eritur, e rritur numrin e, e pare financës që do bëjë për projekt tila në 2 miljard dolar, të cila do t'i këthente në bugjetin e sajtë të shtetet dhe varet se si do t'a menagjon dhe po kërkoj diçka në emër të atyre që e kishin zgjedhur. Ne nuk bëm asë një lëvizë dhe kjo të qonë drejta saj, që kjo është thjesht një investim i Zotit Rama për të mbajtur thjeshtë karigen e ti politike. Dhe pse ka ndodhur tani edhe hapja e negociatëve me, me që t'kallojmë në atë të thelbin. Samiti arshëm i bashkimit e Europian ka vetëm një qështje kërësore. Qështje e migrantëve. Redhë kësaj po diskutohet janë 15 vënde antare të bashkimit e Europian që kërkojnë të kënë të njëjtë në njëjtë të njëjtë të në vëndet dryshmet botës, në Afrikë, në Azi... Po tentohet një loj rishë për ndarje, për ta, jo për ta zgjidhur problemin, po për ta ruajtur problemin në një kuptim